Institucionet shëndetësore po vazhdojnë të bëjnë thirrje për vaksinim kundër hepatitit për të gjithë të lindurit para vitit 2002. Do nëse nuk alarmohet për rastit e paraqitura me hepatitin akut, profesionistët të rekomendojnë të aplikohet vaksina e cila është në program. Rastet e hepatitit akut të identifikuara në disa vende nga Organizata Botërore e Shëndetësisë kanë vënë në lëvizje institucionet shëndetësore në vend. Megjithse nuk raportohet për të prekur, profesionistë të fushës rekomandojnë vaksinimin e qytetarëve të lindur para vitit 2002. Kalendar të rregullt është vaksina kundër hepatitit B, e cila mbron nga hepatiti B dhe vdekja nga hepatiti fulminat. Të gjithë fëmijët e marrin këtë vaksin mosh prej 2002 të ska fillu me u dhanë, mosh në momentin që të lindë, mujnë e 2, 3 dhe të 4. Mirë po shfrytëzoj rastin edhe të i ftoj të gjithë të rizikuarin nga hepatiti B, të me dhonë edhe të rritë, për të shëndetësor të e marrin këtë vaksin. Dhe sa kemi një vaksin, që e lufton një smundje të rëndë, që rrezikon me një kronicitet, që për shkak të incidencës në Kosovë, diku ne kemi diku prej mes 8 dhe 10%, Shqipëria ka ndoshta edhe deri në 12%, pra në nivel të masës. Atëherë është jo logjike që popullata të mos mbrohet. Megjithatë, Dresha i thotë se aktualisht nuk ka vend për shqetësim. Po deri sa ka fillu të ketë ramje të incidencës gjithkun, pra vendet që e prendimit që kanë evidentu së parit këto raste me dëmtimet me qismë një, se parë në fillim me etiologjit pa një ofnë dhe pastaj të definuar, unë mendoj që nuk ka vend që të brengosemi. Flas për situatën momentale, për të nesërmen, besoj që gjithë parametrat klinik dhe laboratorik dhe epidemiologjik që i kemi në teren nuk flasim për një potencial të përkrisimit të nesërmes. Hepatiti përhapet me kontakt të pambrojtur seksual, përmes drogave, përmes procedurave intervente, si gastroskopia, transplanti dhëmbit, abortjet të ngjashme. I njëjti prek mëlçin dhe paraqitet në formë akute dhe kronike.